Nëse keni baban apo xhaxhan të diagnostikuar me kancer të prostatës, ekziston mundësia që sëmundja të trashëgohet nga djali apo nipi. Nëpër botë është tumori i dytë më i shpesht i diagnostikuar tek meshkujt. Në një intervistë për News 24, doktor Rezar Xhani, kirurg urolog në klinikën e urologjisë në QSUT, këshillon që kjo kategori t'i nënshtrohet analizës bazë PSA që në moshën 45 vjeç. Pacientët të cilët kanë mbushur moshën 45 vjeç dhe kanë në familje një baba apo xhaxha të diagnostikuar me kancer prostate, të fillojnë depistimin këtë moshë duke bërë një analizë gjaku me një hormon i cili quhet PSA, i cili na orienton në pacientët të cilët nuk kanë pasur histori familjare për tumore të prostatës, duhet depistimi të filloj mbi moshën 50 vjeç. Tumoret e vërtet hereditar të trashëguar janë vetëm 9% të pacientëve. Faktorët e tjerë asnjëherë nuk janë vërtetuar. Në stadet e hershme sëmundja nuk paraqet shenja klinike. Pacienti është më se normal, nuk ka as simptoma të urinimit, as urinim me gjak, është komplet normal. E vetëmja gjë e që e ndimon është depistimi në kohë. Por të dhënat e PSA-s duhen lexuar drejt, thot doktor Xhani, pasi ekziston mundësia e diagnozës së gabuar. Nuk është ky ekzaminim i cili i vë emrin kancer prostatë. Nëse ky ekzaminim kryhet dhe vlerat dalin më të larta se vlerat normale, pacienti duhet të drejtohet mjekut urolog për të kryer disa ekzaminime të thjeshta, siç janë ajo që quhet prekja me gishtë e prostatës apo ekografia transrektale. Jo shumë herë, depistimi nëpërmjet PSA-s mund të zbuloj tumore, të cilët nuk janë agresiv, mundet që pacientit të mbi trajtohet, të kryej intervente apo terapi të cilat janë jo të duhura për ato tumor jo aq agresiv. Nga ana tjetër, sipas studimit evropian, një grup njerëzish përfitojnë shumë nga ky depistim sepse ato mund të shfaqin tumore aq agresiv sa mund të shkaktojnë edhe vdekjen. Mjeku analizon faktin se nëse sëmundja kapet në fazë të hershme, mund të kurohet plotësisht. Në stade të lokalizuara, mundësia që këto tumore të shërohen plotësisht është 100%. Fatkeqësisht, kjo dritare trajtimi është vetëm 2 vjet. Pacienti duhet të depistohet, të diagnostikohet dhe të trajtohet brenda këtyre 2 vjetëve. Në Shqipëri mungojnë studimet mirëfilli mbi incidencën e kancerit të prostatës, edhe pse faktohet nga bluzat e bardha, se kjo patologji po prek në numër të madh moshat e reja. Problemi kryesor është që pacientët tek ne vinë shumë vonë, vinë me simptoma. Ka shumë pacient më të rinj, të cilët e kanë zbuluar këtë sëmundje në stade shumë të hershme. Gjithashtu kemi dhe raste kur janë pacientë shumë të rinj që vinë në stade shumë të avancuara për shkak të këtyre tumoreve që janë agresivë.